faktikisht i keni dëgjuar. Po, paka shumë më nëshme e krazu me luftën e Kosovës dhe me vullnetin që e kam pas Kosovart gjatë luftës në Kosovë. Se këtu, do më tanë se cili pëmënuat me mbrojt venë në vetë dhe me luftu për venë në vetë, kështu që edhe Kosova e kam mbrojt venë në vetë me forësat e veta. Po më mërë mendja që këtu edhe prezidenti i Ukrajinës lunë rol të malë që përkra popullatën e vetë dhe po është shembull për ta, kështu që se cili prej Ukrajinazve po dënë me luftu edhe po dënë me qëndru për tokën e vetë. Më mërë mendja që paka shumë është e njëtë si kështë situata që u kanë dhe atërë në Kosovë. Në anën tjetër, festim kur filluan luftimet, ti ishe aty. Dhe qëfar të bëri ty të qëndroje dhe pse reziku ishte shumë i madhë? Me një fjalë, pse zgjodhe të rezikosh jetën për të raportuar nga lufta? Se është shumë e vlerë. Është shumë e vlerë të raportojmë ne si gazetarë për gjendin që është kritike në Ukrajinë. Nëse gazetarët vendosin me lëshu venin për tutin që përshamot që e kanë, atëherë nuk dole në tërpamje që i bishohë nga përshdo ditë në televizion, edhe pa dole të tërpamje nuk mundësh me, do më thamë, imimu që të shteti si politikanë, si popullatë, si zënë njëri aktualisht për këtë botës për këshirë luftën e në Ukrajinë edhe për shetë që a këndodhë atëherë. Pa që tërpamje nuk shien këto sene që kështu që edhe Putini e ka shumë edhe ma shtirë me qëndru në këtë luft ose me përfundu këtë luft që shpo ka që e vetë, se një farë njërë ja kam bëllë dhe disa dyrë, kështu që është me vlerë e jonja me raportu për ati venit edhe kur asë një sekundë se kom pas frikën që do të zdes ose do të dhe tje keq atje se është me vlerë një për një si gazetarë me bo atë punë atje. Nësë 17 bitë e këshu rajin, për shkak një rastit një kolegit, po në prapë se prapë e kemë dërmenda për të më këthy. Po, a kontaktoje me familjen tua, a kishin frikë, a ishin të shqetsuar ata për gjendjen tënde, sepse e dim që me dëvërtit edhe ti ke qenë një rezik shumë të lartë duke e qeni praneshëm, mu në mes të luftës. Po, prej momentit të parë, dhe më thonë, ditës parë në jem shku, një mujë kom qëndru atje, ke ditës parë dhe ditën e fundit, gjithë ditë kom pasë familjen në kontakt, shtu që o kanë edhe për familje, për shokë, për mirë qasit që i kam, shumë situate fështirë, për gjithë ditë më kam përcilë në televizion, më kam përcilë media, më kam përcilë në telefon, edhe për ka të drejtë që më kanë lutë më këthy se është situata shumë rëdike, kom parë në kolegët e mi që i kom pasë në njetin hotel gazetarë që kanë humë bërë jetën para dy ditëve, dhe më thënë me ta kom hangur më nxese dhe pastaj ata jam kam dekur se kanë që këndru për me raportu edhe e kanë humë bërë jetën. është situatë shumë fështirë për mu, për familje të eve, po dhe për se cilët reporter atje. Sigurisht që thatë që familja ju është lutër që të këthejani, edhe sigurisht që edhe familja ju a e ka përjetuar luftën në Kosovë dhe e ka parë se qarë do të thotë një luftë ashpër. Pa ka ndikuar kjo të familja ju a që të friksuon edhe më shumë edhe a ka ndo një fjalit që ta kanë thënë që të kanë betur ende në kujtis për të këthyër ndoshta? Po, është 100% që kalu rolli i luftës në Kosovë edhe për familjen të anë, se e kam përjetu, e kam pas migjen ushtarë në UQK, e kam pas familjen, gjysh e babgjysh, daj, hala, se cilën e kam pas atje, edhe e dim si qa kem vje këna, kërë kam qenë në Gjermani, për mësë me ndohë aty në kur gjo, edhe e kam pas gjithmonë shpresën që mos t'ju ndohë diçka. Fjale e nana që më ka kujtu gjatë luftës që kom përjetu, a mon këthëv,